Gëzime idhne mbajnë këtu. Oda e Gjevdet Qeriqit në Harilaç të Fushë Kosovës i ka dyer dhe hapura për të gjithë bashkëfshatarët. Secili që ka ndonjë rast në familje mund të vijë këtu e ta mbajë mbledhinë. Jam rrit në Udë, përdoret do thotë për pritjen e mysafirëve të veçantë. Në këtë rast unë si bashkëluftar do thotë i pres shumë luftëtarë të cilët kanë ardhur me mira në Udën time, pastaj është përdorur edhe për aktivitete të tjera, qoftë për të pamë. Ish luftëtari dhe invalidi i UÇK-s tregon se odat kanë qenë pjesë e jetës së tij që nga fëmijëria dhe njëjtë vazhdojnë të jenë edhe sot. Unë jam rrit në Uda edhe të kaluamën do thotë si tradit ka qenë me mbajt pamet në Uda, të pamet për burra, kështu që ka pas raste edhe këtu në lagjën time që janë mbajt pamet, qoftë edhe të familjes time apo edhe të rrethit këtu. Oda e tij thotë se është gjithmonë e hapur për bashkëfshatarët, madje edhe për të pamet. 2 oda i kemi në këtë lagje, por unë javë kom mundësu secilit prej fqinjve këtu që për çdo rast që i nevojitet do thotë ka të hapur edhe mund ta përdorë në shfrytëzim. Ai kujton edhe mënyrën tradicionale të organizimit të pameve. Unë kam pas rastin me shku në për shumë të pame në Kosovë dhe kom do thotë pritja bëhet në shtëpia të veçanta, të cilat janë ndërtu, edhe pjesa dërmonse e tyre janë afër xhamisë, do thotë ose në mes diku të fshatit që është ndërtu për me i prit mysafirët për secilin që do thotë e ka në rast të familjes që i vdes, kështu që është një ide e mirë sepse kanë nuk janë kushtet në familje me i prit. Ani pse odat ka nisur të shuhen, Qeriqi tregon se mbledhjet në odën e tij të ndërtuar shumë vite pas luftës s'kan të ndalur. Prej përfundimit luftës do thotë odat janë duke u zhduk, ka rrot do thotë interesimi i odave sepse tashmë ka ndryshuar gjithçka dhe pak ka njerëz që rrinë për oda. Asun personalisht nuk është që rrinë në odë, po e shfrytëzoj për raste të caktuara. Tradita e odave vazhdon të jetë e përhapur në fshatra dhe në qytete të vogla të Kosovës, si Drenica, Juniku, Deçani, ku ende ka familje që ruajnë këto hapësira për ngushëllime dhe pritje të mysafirëve. Në qytetet e mëdha, hapësirat janë më të pakta, prandaj shumë familje përdorin shtëpi private ose konaqe të veçanta për të mbajtur organizime të tilla.